shenjtori i ditës. Më 17 të këtij muaji festojmë kujtimin e dëshmuarës Marina, e cila u martirizua në Pisidia të Antiokis në vitin 268-270. Kujtimin e dëshmuarve Sperati dhe Veroniki, kujtimin e shën Efrasios, peshkop në Jonopoli, kujtimin e ushënarit Irinarku, igumen i manastirit në Solovski të Rusis në vitin 1628, kujtimin e ushënarit Leonida, themelues i skitit të Shën Maris, afër qytetit Ustiugu të Rusis në vitet 1551-1654. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Marina Virgjëresha, martire. Fëmi i vetëm i priftit të idhujve, edhe syut, lulëzoi në kohët të Klaudit të dytë në vitet 268-270 në Pisidi në mes të Azis së Vogël. 12 veçare, ngeli jetime dhe jati, ja dha një gruaje e cila të kujdesej për të. Vajza e mençur, ose nga jo, ose nga gjitonët, u troq në krishterim. Kjo, për hidërim të madh dhe inatosjet e egër të edhesiut dhe dëshiroj shumë martirizimin. Dikur, duke vajtur në kopen e tatit, u takua me qeveritarin, të cilit i bëri shumë përshtypje freskia e 15 vjetëve të saj. E dëshiroj për grua, por ajo i zbuloj besimin e saj. U burgosë dhe ditën tjetër, trimëresha nuk flijoj. Me gjithë komplimentet, kërcënimet dhe propozimin për martes me të, pra, e shtrin për dhe dhe rahan me shkop sa toka u skuq nga gjaku i saj. E varën dhe e shqyen, pastaj e burgosën duke lën pa ushim e mjekim. Kështu, ajo ishte e bukura, pra, u kthye në një grumbull mishrash pa formë. Djalli i zhdëruar në një gjarë për të madh bëri si kur e gëlltiti, por e zhduku me lutje. Erdhi përsëri si arap dhe më vonë si qen, por ajo e eliminoi duke rëmbyer dhe goditur me një çekan që u gjend atje. Një herë tjetër e rrahu me kamxhik dhe me njëherë u shfaq një kryq shumë i ndritshëm dhe një pëllumb i cili i paralajmëroi çmimin, ndërkohë ju shëruan plagët. Të çuditur, e varën përsëri, e dogjën me pishtar dhe e zhytën në ujë që të mbytej. Diçka si pagëzimi që aspironte. Pëllumbi u paraqit me kuror në gojë dhe u ul mbi kokën e sërës që doli pranë nga uji e liruar nga prangat. Atëherë u ndriçuan shumë njerëz dhe për këtë u pren kokën të gjithëve, si dhe më pas atletes, pra martires. Më përpara ishte lutur dhe kishte marrë vesh që i qëndronte afër Zotit. Lipsani më vonë u transferua në Konstantinopoj, kurse në vitin 1230 u rrëmbye në Venecia prej kryqëzatave. Shentja, që disa herë quhet Margarita, nderohet si mbrojtëse dhe shëruese e fëmijëve. Shenjtori i ditës.